në librin e saj për jetime dhe meditime në jetën time politike. Nexhmije Hoxha, bashkëshortja e Enver Hoxhës, pranon për herë të parë një nga dyshimet më të mëdha të lindura pas vetvrasjes së kryeministrit Mehmet Sheu në 17 dhjetor 1981. Historianë e analistë të ndryshëm ishin të mendimit se Enver Hoxha kishte frikë të linte pas vetes Mehmet Sheun. Kjo për arsye se ai nuk i besonte pikëspari familjen e tij. Për këtë arsye Hoxha gjeti një mundësi të artë që ta ndëshkonte Sheun menjëherë sa po mësoi fejesën e djalit të tij me një vajzë që vinte nga një familje me probleme biografike sipas gjuhës së kohës. Ai nisi t'i bënte gjyqin Sheut, ta përsekutonte atë duke e detyruar të vetë vritej. Në të njëjtën linjë, sa i përket faktit të frikës së Enverit për pasardhësin, vjen në kujtimet e saj edhe Nexhmije Hoxha, duke zbardhur në këtë formë një nga enigmat më të mëdha të kohës së diktaturës komuniste. Ja çfarë shkruan ajo në librin e saj për Mehmet Sheun. Në shtator 1981, Mehmet Sheu bëri fejesën e djalit të tij, Skënderit, ngjarje kjo që do të shkaktonte një krizë të re në marrëdhëniet midis Enverit dhe Mehmetit. Për këtë fejes, ne mësuam nga djali ynë, Iliri, kur u kthyem nga Pogradeci. Ai na tha se atë dhe Teutën i kishin ftuar në shtëpinë e Mehmetit dhe ata kishin shkuar për urim. Iliri na tregoi se djali i Mehmetit që fejuar me vajzën e një profesori të Universitetit të Tiranës. Është e njohur që në kongresin e 8 të partisë, as nuk u zu në gojë gabimi i Mehmet Sheut, lidhur me fejesën e të birit, dhe as u bë ndonjë ndryshim në funksionet që ai kishte. Diskutimet që u bën në mbledhjen e byros politike më 17 dhjetor, në fakt, qënë me kritika të rënda, që këtë herë bëheshin aq haptas dhe nga të gjithë. Ata që e morën fjallën nuk undalen vetëm në gabimin e fejesës, por, si asnjëherë tjetër, pa druajtje, i kujtuan Mehmetit edhe gabimet që ai kishte bërë në të kaluarën, i vun në dukje të metat në punë dhe në keqtrajtimin e kuadrove. Në mos respektimin e punonjësve eti, duke theksuar se të gjitha këtove kanë burimin në karakterin e ti të vrasht, në mendje madhësin e stimën e lartë që kishte ai për vetën e ti eti. Mund të thuhet se antarët e byros kishin reflektuar në atë që kishte thënë Enveri në një mbledhje të mëparshme se është në interes të partisë dhe të vetë Mehmetit që byroja politike dhe qeveria të punojnë si forume kolektive partie dhe jo si shtab ushtarak. Sipas mendimit tim, kjo porosi flet për shqetësimin që kishte Enveri se ç'mund të ndodhte kur ai vetë nuk do të ishte më. Ai e kishte mirë parasysh se, kur i drejton të vetë mbledhjet e byros politike, partin dhe, në përgjithsi, punën për zbatimin e vijës dhe të strategjisë së saj, Mehmeti sillej korrekt ndaj shokve, si në byro dhe në çdo mbledhje ku ishte prezent Enveri. Po kur ky të mos ishte? Është fakt që Enveri dhe të gjithë antarët e byros në fund të mbledhjes së 17 dhjetorit propozuan për Mehmetin thjesht një mas disiplinore partie, shënim në kartën e regjistrimit, që pas pak kohë mund të shlyhej. Kjo flet për dashamirësinë e treguar gjerë në fund nga Enveri ndaj Mehmetit. Këtë e dëshmon edhe ajo që ka shkruar Ramiz Alia në librin e fundit të tij, ku thot se Enveri, rrugës duke u kthyer në shtëpi në mbrëmjen e 17 dhjetorit, pas mbylljes së seancës së parë të mbledhjes së byros, i kishte thënë Ramizit, ja, nesër në mëngjes, do të flas dhe unë. Edhe unë jam për masën që propozuat ju të gjithë dhe ta mbyllim me kaq. Por, pavarësisht nga të gjitha këto përpjekje të Enverit, Mehmeti e mbylli vetë me aktin ekstrem të vetvrasjes. Enveri e përjetoi shumë rënd vetvrasjen e Mehmetit. Siç thash më sipër, megjithse i tronditur nga lajmi që mori në mëngjes për aktin e kryer nga Mehmeti, Enver Hoxha vajti në mbledhjen e byros politike të datës 18 dhjetor dhe mbajti diskutimin e tij, që e kishte përgatitur me shkrim. Ai u përpoq të ishte i qetë dhe ta përmbante veten. Pas përfundimit të mbledhjes, ndonë se ndje i lodhur, qëndroj me shokët e byros dhe bisedoj me ta për aktin e vetë vrasjes së Mehmet Sheut dhe rreth letrës që ai i kishte lënë. Pas një dit pune tej për të ngarkuar, Enveri u këthy në shtëpi vonë, kur kishte kaluar koha e drekës. Unë po e prisja tër me rakë. Pasi ullë të qetsoj, i mërzitur, më foli për përmbajtjen e letrës që i kishte lënë Mehmeti. Më tha se në fund të saj ai sugjeronte që vetvrasja e tij mund të trajtohej si që u bë me Nako Spirun dhe se i linte amanet familjen, fiqretin dhe djemën.
unë e dëgjoja e befasuar. Kështu unë djeva tër ditën. Në mbrëmje, pas darke, Enveri nxori nga çanta letrën e Mehmetit. Ishte një tre, katër faqe me dorëshkrimin e ti, i cili për mua ishte shumë i njohur. Enveri nisi ta lexonte, kushedi për të satën herë atë ditë, herë për vete, herë me zë. Lexonte i përmbajtur dhe komentonte pjesë të saj, herë duke bërë pyetje mbi pyetje, herë duke shpërthyer pas ndonjë pasazhi të letrës, duke thënë hipokrit, intrigant e ndonjë epitet tjetër. Duke kapërcyer me indiferencë për betimet e Mehmetit për misin dhe për luftën e përbashkët, Enveri ndalej në ata paragraf që dukeshin enigmatik ose të shkruar në gjendje për qartjeje. Në një moment shpërtheu sikur pyeste veten, ç'do të thotë ky kur shkruan? Unë e bëra detyrën time me të vetmen mënyrë që mu dha mundësia, vetvrasja? Më pas, komentonte me zë të lartë, ku është parë që vetvrasja qenë ka detyrë partie. Dhe thotë se po vdiska për partin duke më lënë amanetin që të ruaj partin dhe socializmin. Po pse ja hoqi vetes? Si bashkëluftëtar, ai duhet të rronte që të ruante partin dhe socializmin. Pasi bëri një pauzë të shkurtër, dëgjova të lexonte me zë, po e lejetën për partin, se nuk më lath rrugë tjetër për ta mbrojtur. Dhe prap Enveri komentonte, po cila ishte kjo rrugë tjetër? Si nuk i pas kam krijuar kushte që të më thoshte të vërtetën? Po cilën të vërtet, kur ne shiheshim ditë dhe natë? Çfarë lloj kushtesh duhet i krijoja? Mendoj e mendoj dhe përsëri lexonte, po lejetën për partin që të mësosh të vërtetën. Shkëpuste syt nga letra Enveri dhe pyeste veten, si u mësoka e vërteta duke vdekur. Pastaj Enveri u ndal tek ajo pjesë e letrës ku Mehmeti, çuditërisht, disa çaste para vdekjes, para se të vriste veten, kujtohet se 21 vjet më parë, kur u prishëm me maskën, realia i paskësh thënë, pse? Vetëm ne që në kemi të vetëmit marxist-leninis, do me thënë që Ramizi nuk ishte dakord që undam me revizionistët rushovian. Dhe pas kësaj, Mehmeti shtonte duke u ankuar se Enveri nuk i pas ka krijuar kushtet t'i fliste se kush ishin, në të vërtet, Ramiz Alia dhe Kadri Hasbiu dhe asë për komplotin që pas këshin përgatitur këta të dy. Për që kushte e kishte fjallën Mehmeti? Kush e pengoj të fliste? A i ishte antar i byros politike, i plenumit të këqë, po e po. Aty i kishte të gjitha kushtet për të thënë gjithshka. Madje, po të ishin të vërteta, a i e kishte për detyrë t'ja thoshte partis. Dihet që mes Mehmetit dhe Ramizit ka pasur, her pas here, ndonjë fërkim për çështje ideologjike. Të dy ishin të ndryshëm në formimin dhe në karakteret e tyre, sa ç'është sektarizmi nga liberalizmi. Mehmeti gjeti rastin në këtë plenum të sulmonte Ramizin, duke u përpjekur ta përfshijë atë në grupin armisor të Todi Lubonjës e Fadil Paçramit, por për çështjen në fjalë nuk tha gjë. Enveri u ndje keq edhe sepse vetvrasjen e Mehmetit e konsideroi dhe e përjetoi edhe si një tradhti që ai i bën të miqësisë dhe dashamirësisë që Enveri kishte treguar në dekada ndaj Mehmetit. Kjo e vrau shumë dhe, si që kam përmendur, për këtë arsye Enveri ndiu një zhgënjim tronditës. Por, dua të them se akti i vetvrasjes që kreu Mehmet Shehu, përveç aspektit politik që i pafalshëm jo vetëm për Enverin, por edhe për mua, personalisht, për çka i shkaktoi familjes sime, sepse shpejtoi humbjen më të madhe dhe të pasvendësueshme të njeriu tim më të shtrenjtë.